Numri viktimave në Turqi dhe Siri nga tërmeti me magnitud 7.8 gjatë natës është rritur zyrtarisht në mbi 1300, sipas shifrave të publikuara nga autoritetet e të dy vendeve. Epiqendra e tërmetit ishte 23 km në lindje të Nurdagi në provincën Gaziantep të Turqisë, me një thellësi për 24.1 km, sipas shërbimit gjeologjik të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë që po sipas këtij institucioni, numri përfundimtar i viktimave pritet të jetë të paktën 10.000. Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan gjatë ditës së shpresës në vend kanë humbur jetën rreth 1.000 persona, ndërsa janë plagosur 5.383. Ai shtoi se autoritetet nuk ishin në gjendje të parashikonin se sa i lart mund të jetë numri i viktimave, në një kohë që operacionet e kërkim shpëtimit vazhdojnë pa ndërprerje në luftë me kohën. Kreu i shtetit shtoi se të paktën 45 vende kishin ofruar ndihmën e tyre. Agjencia Shtetërore e Lajmeve në Siri raportoi më shumë se 320 të vdekur në vend dhe mbi 1000 të plagosur. Qindra të tjerë besohet se janë ende të bllokuar në rënoja. Epiqendra e tërmetit ishte afër qytetit Gaziantep në Turqi dhe është ndjerë deri në Kipro. Tërmeti i SHN-s besohet të jetë më i fortë që ka goditur Turqinë që nga viti 1939, kur një tërmet i së njëjtës magnitud vrau 30.000 persona. Tërmetet e kësaj magnitude janë të rrallë, me më pak se 5 që ndodhin mesatarisht çdo vit kudo në botë. 7 tërmete me magnitud 7.0 ose më shumë kanë goditur Turqinë në 25 vitet e fundit, por ai i SHN-s është më i fuqishmi. Qenorët e para të ditës nuk kanë munguar mesazhe të ngushëllimit dhe mbështetjes nga liderë të ndryshëm botror, të cilët u shprehen të tronditur nga lajmi i tërmetit vdekjeprurës.